Transformisti quhet revista avangarde, e cila deri tani është botuar në qytetin e Durrësit në 16 numra. Botuesi i saj është shkrimtari i talentuar Paul Milo, i cili në intervistën ekskluzive për televizionin Adrianet flet për historinë e botimeve të saj periodike dhe impaktin që ka ky botim modern në jetën intelektuale e kulturore të qytetit dhe refleksionet e saj në vende të ndryshme. Revista Transformisti deri tash ka 16 numra, të cilat janë prodhuar në mënyrë periodike, afërsisht mujore, që do të thotë ka mbi 1 vit e gjys që funksionon si revistë. Janë mbi 20 bashkëpunëtor, që janë kryesisht artistë, ardashës, poet, shkrimtar, që përbëjnë atë që ne quajmë fillimisht klubi i transformizmit. Ky klub është një klub virtual dhe nëpërmjet këtij klubi bëhet e mundur revista. Revista është ndarë në 4 seksione. Seksioni i parë është seksioni i filozofisë dhe i kulturës, i kritikës letrare. Seksioni i dytë është i krijimtarisë dhe i tregimeve. Seksioni i tretë është i poezisë, ku ne japim hapësirë poetëve të rinj për të shprehur poezitë e reja. Dhe seksioni i katërt është ai i rekomandimeve dhe i përqasjes së librave të rinj që janë në qarkullim kur dalin. Botuesi Milo thotë se botimi i transformistit erdhi pas konstatimit të mungesës në mjediset kulturore të qytetit të një gazete në dispozicion të ideve të shkrimtarëve dhe poetëve të rinj. Sot transformisti është maturuar dhe ka bashkëpunëtor cilësor në shumë universitete të botës. Ajo që ne vumre që mungonte ishte një gazet ose një revist periodike për të shpreh të gjithë ato artikujt kulturor, krijimtarin dhe idet e poetëve dhe shkrimtarëve të rinj që janë në qytet, por edhe më tej, sepse kjo revist nuk është konceptuar vetëm për qytetin, por kjo revist është konceptuar në një farforme pa kufi. Aktualisht ne kemi bashkëpunëtorë edhe nga Kanadaja, shumë nga Amerika, nga shumë qytete të Italisë, nga Luksemburgu, Franca, Anglia, madje kemi edhe në Filipine dhe në Japoni, që janë 2 profesor të huaj, njëri është amerikan dhe njëri është nga Filipinet, dhe atje kemi bërë bashkëpunime duke u lidhur me klasa dhe me universitetet të ndryshme, me studentë që dëshirojnë të eksplorojnë dimensione të reja. Revista është emërtuar Transformisti, thekson botuesi, pasi idetë sot janë në perfeksion dhe ndryshim të vazhdueshëm. Idetë tona dhe arti është gjithmonë në një proces ndryshimi, në një proces transformimi. Dhe kjo proces është thelbi i kësaj filozofie që ne mundohemi ta reflektojmë nëpërmjet revistës Transformisti. Sot Transformisti po mbijeton në kohën kur shumë gazeta në print kanë falimentuar. Mbijetesa e Transformistit të treg vjen nga abonentët e shumë që ka, jo vetëm në Durrës, por dhe në shtete të ndryshme të botës.